Citizen Plus, mirë mbrëma të gjithëve, mirë se vini në vizionin e pasdites në takimin e parë të javës, ku ditën e sotme do të jemi që në pjesë të parë me Klodian Kaçanin, tenorin e mirënjohur i cili ka arritur të ketë një sukses jo vetëm në Shqipëri, por edhe në arenën ndërkombëtare në Europë, aty ku ka shpalosur atë që është talenti i tij në muzikë. Ditën e sotme do të jetë në vizionin e pasdites për të folur për ne, jo vetëm për anën profesionale, por edhe për jetën e tij personale. Sa kaq në pjesën tjetër të emisionit do të jemi me Alicjan dhe gjyshen e saj. Ato në fakt janë bërë virale në rrjetin social TikTok pas një video që kanë postuar së bashku dhe duket se të gjithë ndjekësit janë dashuruar me atë metodë i kërkojnë vazhdimisht të postojnë video së bashku. Ne do t'i njohim më shumë duke i patur sot në studio. Në pjesën tjetër të emisionit do të jemi me një nga mamit më të dashura të rrjeteve sociale. Martenisa Doda ose siç njihet ndryshe, Marta Mamia do të jetë sot në një bisedë për të kuptuar pak më shumë cilat janë shqetësimet e të rinjve shqiptare nga ana tjetër si është futur pjesë e këtij profesioni duke e ushtruar atë në mënyrë virale dhe virtuale. Do ndjekim një material në këtë moment për Klodianin dhe rikthehemi në studio. Një ndër dëshirat më të mëdha në jetën e çdo kujt është që pasionin e tij ta kthejë në profesion. Tenori Klodian Kaçani duket se e ka arritur më së miri këtë gjë. Klodiani ka lindur në Vlorë dhe është diplomuar në kanto klasike në Universitetin e Arteve në Tiranë, dhe zëri i tij duket se ka magjepsur të gjithë ata që e dashurojnë muzikën operistike. Ai prej vitesh tashmë është pjesë e skenave më të mira, jo vetëm të Shqipërisë, por të gjithë Evropës. Jetën e tij e ka ndarë mes Tiranës dhe shteteve të ndryshme të botës. Pasioni për muzikën ka nisur shumë herët për Klodianin, pasi ai numëron një listë gjatë suksesesh si tenor dhe pse ende shumë i ri në moshë. Ai vjen në vizionin e pasdites në një rrëfim ekskluziv si kur më parë për jetën dhe karrierën e tij. Mirë, kjo ka qenë një përmbledhje e Klodianit, i cili ditën e sotme na është bashkuar në vizionin e pasdites. Mirë se vjen. Mirësevgjëj. Faleminderit për festën. Është një shumë e madhe të të kemi në vizionin e pasdites, patjetër që ne e thamë që në nisje nëpërmjet materialit treguam pak nga rritjet e tua edhe pse je shumë i ri në moshë. Unë dua që ta nisim nga fillimi. Si ka nisur pasioni për muzikën, kush e ka zbuluar talentin tënd dhe si e bër pjesë e kësaj bote? Pasioni mund të them që ka nisur që në fëmijëri, që mendoj mosha 6-7 vjeç që riprodhoja siglat e filmave vizatimor që shifnim kur ishim të vegjël. E më pas në shkollë, në shkollën fillore, kur profesorët që kanë qenë atëherë e kishin evidentuar talentin për të kënduar, e më pas konkurimin në liceun artistik në Vlorë, transferimin në Tiranë, e më pas avash-avash në akademi e... Dhe kjo ka qenë një tjetër sakrificë që kanë bërë prindërit e tu, sepse ata janë spostuar nga qyteti i Vlorës. Në Tiranë pikërisht për të ndjekur ti pasionin tënd. Po, jam spostuar vetëm për mua nga Vlora në Tiranë, për të marrë një formim akoma më profesional. Si kanë qenë hapat e parë, në momentin që ke konkuruar, besoj që sfidat janë ato që shpeshherë vendosin dhe rrugëtimin që do të ketë një person, zhgënjimet apo edhe sukseset, si ka qenë për ty, si e kujton? Unë nuk mendoj që kam pasur zhgënjime. Mendoj që çdo sfidë ka qenë një e shikoja një rritje profesionale, e shikoja një sfidë me veten, jo me nuk shikoja diçka negative, çdo vështirësi që kisha përballë. Shikoja që mund ta arrija ose më bënte mirë për të rritur më shumë. Dhe mendoj që kam qenë me fat që kam pasur sfida. Patjetër. Ato ndonjëherë të bëjnë edhe të rritesh. Po. Përse zgjodhe muzikën lirike? Unë sapo dëgjova mbi emrin, por edhe në raste të tjera gjithmonë kam pyetur veten nëse ti ke patur një lidhje me Jurgenin dhe Mariola Kaçanin, të cilët kanë preferuar muzikën popullore. Po, dhe janë. Duke qenë nga Vlora, kanë një lidhje me të parë, po. Janë kushërinë të po, parë. Po, fëmijët e Xhaxhait. Jo, mua më pëlqen çdo lloj zhanri i muzikës, absolutisht edhe popullore, por me muzikën klasike ka qenë diçka, si thua, një dashuri me shikimin e parë kur kam qenë mendoj 11-12 vjeç kur kam parë Pavarotin. Edhe kur kam dëgjuar operën e parë që ka qenë Elizir d'Amore e që aty pastaj thash unë dua të bëjm tenor dhe atëre unë e kam vendosur çfarë doja të bësha. Domethënë profesioni tim e kam vendosur në atë moshë. Sa ke qenë atë? 12 vjeç. 12 vjeç është relativisht një moshë e vogël për të vendosur se ku do të jesh, aq më tepër për muzikën lirike, që besoj për fëmijët është pak e vështirë ta kuptojnë apo jo. Mund ta dëgjojnë nga ashtu për të kuptuar nëse e kanë talentin është më e vështirë. Si ka qenë? Mendoj që është pak e vështirë, po ndoshta mund të jetë një thirrje e brendshme apo se di, nuk e di asun ta shpjegoj, por di të them që ishte diçka për te asaj çfarë ne dëgjonin për ditë.
Dhe ti më thesh që riprodhoje këto siglat që ishin në filmat Po, më pas, pastaj i riprodhoja operën, edhe kur isha në festival fëmijësh, madje impostohesha si tenor, që kur isha i vogël edhe që aty e kuptoja që unë doja të bëja këtë gjë. Cila ka qenë mbështetja jote më e madhe? Ata që të kanë shtyrë, ndoshta që ti je pjesë e artit, edhe mbi gjithë. Mbështetja më e madhe e para ka qenë patjetër familja. Më pas pedagogët, mësuesit që kanë pas në fillore që kanë qenë një shtys goxha e rëndësishme që kanë, si thua, kanë bindur dhe familjen time që ky vlen. E më pas ardhja në liceun artistik në Tiranë, në fillim kam punuar me të ndjerin profesor Gaqo Çakun, e më pas me të ndjerin Nina Mula. Ku vazhdoj gjatë bashkëpunimi deri momentet e fundit të jetës së Zyshës. E më pas... Se ajo ka dhe në mësim në mos gaboj deri vonë, edhe pse ka ishë në mosh të thyër, indisht të leksionet... Po, por kishte një energji të pashteshme, mendoj, deri momentet e fundit. Pastaj më pas në akademi, kam marrë dhe leksione nga tenori Joni Madhë dhe Josip Gjipali. E pastaj karriera jashtë, gjithmonë perfeksionohesh duke njohur personalitete të botës lirike që çdo lloj takimi apo çdo lloj leksioni apo edhe këshille të rrit. Unë kam parë disa shfaqje ku ke qenë i përfshirë që duket se është dora e imbës aty. A ka të bëjë edhe raporti që ke patur me nënën e saj? Po patjetër. A ka edhe ajo patjetër, është diçka është një rakt tek ti, është diçka që ke qenë një nga studentët e fundit që nëna e saj ka patur apo jo? Po. Si të thash, unë jam rritur në atë familje në sensin dhe artistik, po edhe në human, sepse kam bërë shumë për mua kur kanë qenë dhe profesori Avni Mula dhe Zysha, e kemi një nostalgji për kohën që kemi kaluar, por dhe raporti jonë profesional bashkëpunimi është shumë i mirë. Mirë, ti thej që zgjënjimet kanë qenë të pakta, fatmirësisht në rrugëtimin tënd. Megjithatë, sfidat kanë qenë të shumta, besoj edhe vështirësitë nga ana tjetër. Në Shqipëri suksesin e ke të garantuar, të gjithë të duan momentin që ngjitesh në skenë. Unë do të flasim pak edhe për atë që ke prekur jashtë Shqipërisë. Cilat kanë qenë hapat e para, si është bërë lidhja e jote me jashtë? Po, hapat e para kanë qenë në një konkurs në Itali, është konkurs ndërkombëtar, goxha i njohur europian, që zhvillohet në Itali. Prej rreth 70-80 vitesh, si vjetërsi. Aty kam fituar qymin e parë, ku më pas vjoj duke debutuar në disa teatro të rëndësishëm në Italinë e Veriut. E pastaj ka vazhduar në përmjet agjensisë, sepse ne funksionojmë me agjensi, që agjensia të shetë në teatro. Po, të kryon edhe lidhjet. Të kryon gjitha lidhjet, e audicionet që fiton, e tjera. Edhe që aty ka njësë shdojgjë pasaj mrapa. Në për debutimin të atët ndryshme, si në Itali, Spanjë, Francë, e kështu me radhë. Kush është publiku më i dashur? Mendoj që E ndan dot, apo? Publiku, do thosha, jo më i dashur, për më perfekcionist, më që shohin detajet, është pa dyshim është publiku italian. Dhe aty është edhe vështirësia më e madhe jona për të debutuar. Mendoj për gjithë... Besoj është një përgjegjësi e madhe. Mendoj për gjithë këngëtarët lirikë, kudo në botë, italianët kanë sfidë, sepse është kritika është vërtet e pak e rreptë. A ka ecur Klodi çdo gjë si e ke patur në ëndrat e tua, kur ke qenë 12 vjeç që do t'i futesh e kse rrugë? Mendoj që ka ecur për te, ëndrave të mija. Sepse ndoshta deri kur isha 12 vjeç ndëroja të këndoja, pastaj ndërroja të shkelja në teatrin e operës sonë, e më pas ndërroja si kur të shkoja njërë jashtë, të këndoja në për teatro jashtë. E më pas në bashkëpunim e fundit që kam pasur, e ndërroja mirë të takoja dirigentin më të madhë në botë, Ricardo Mutin, që t'i e pja dorën, po jo më të bashkëpunoja me atë dhe t'kisha shfaqe. Më vjen shumë mirë që ka talente si kurse ti, por edhe tenorë dhe sopranët të tjera, cilat i kam patur mundësi tashmë në këtë kohë kur jetojmë, të kryojnë lidhjet me jashtë dhe të regojnë atë që për din të bëjnë. Gjithmonë kam menduar që muzika lirike është një miksim artesh. Jo vetëm se duhet kesh zërin, por duhet kesh dhe një interpretim që shpeshherë bëjnë vetëm aktorët. Ju i keni të miksuar, a cila është vështirësia më e madhe që hasni? Ne në shkollë kemi bërë dhe aktrim, përveç se edhe kanton, por në një produksion operistik kemi dhe regjizorin, i cili çdo lloj opere ka një regji ndryshe, nuk është e njëjta opera me të njëjtën regji kudo në botë. Dhe secili regjizor ka vizionin e tij, po normalisht duke u bazuar në pak a shumë në libretin, në veprën.
Dhe normalisht, sa her që ne e bëjmë, debutojmë, për shumë, unë kam debutuar 4 herë, 4 produksione ndryshme të flautit magjik. Dhe shdo her ishte ndryshe, duhet mësoja gjithmonë përsëri... Po bëse duhet përshesh edhe në karakterin, dhe në njerë dhe mund mos përshtatet, ndodhë edhe kjo? Ndodhë, por është... Duhet hysh në psikologjinë e personazhit, e cilin regjizori i mendon. E kuptoj edhe në momentin që zgjedh se kush do të jetë pjesë e rolit. Patjetër, erojt ose varet. Po, si përgatitet një tenor në momentin që ka një shfaqje? Çfarë ndodh? Ti the që kemi disa përgatitje që ne bëjmë, regjime që ndiqni? Një tenor. Çfarë ndodh konkretisht me një tenor në momentin që përgatitet për shfaqjen? Nuk mendoj se një tenor ndalon në një se përgatitur. Është gjatë gjithë kohës, edhe kur s'ka edhe kur. Po, themi para shfaqjes, sepse para shfaqjes ka një përgatitje më të nuk e di, ndoshta më të theksuar. Për të arritur në një shfaqje, ti në përgjithësi ne shkojmë diku tek rreth një muaj prova. Domethënë, un kur iki jashtë që kam shfaqjet, iki një muaj para, sepse kemi prova të regji dhe prova të muzikore. Dhe paka shumë ti e ke kaluar atë sikletet se si mund ta trajtosh personazhin. E ke mësuar dhe kalon pak në një mënyrë pak sa automatike deri diku. Dhe ti përqendrohesh më shumë te vokali, te dirigjenti apo të bëhet diçka e natyrshme. Por ato që mundet të vënë vështirësi, mendoj që është shëndeti edhe pak sa emocionat, varet ku po debuton, që ose është një teatr shumë i rëndësishëm, përgjegjësia shumë e madhe. Po, mendoj që në çdo teatr ke përgjegjësi, por gjithmonë duhet parë se ku je. Ti duket që e do atë që bën, e nga ana tjetër dhe po e shijon nëpërmjet suksesit që ke. A ka menduar ndonjëherë Klodi se mund të ketë një zhanër tjetër ku mund të fokusohet? Jo, unë për kënaqësinë time dhe i kam provuar. Kam provuar para shumë vitesh në talent show që ka qenë në Shqipëri, The Voice, Mishi. E më pas kam provuar festivalin e RTS-s, ku kam fituar qymin dytë apo qymin e publikut. Do me thënë, i kam marrë gjitha kënaqësi që farë ndoja. E më pas direkt kam vazhduar atë që unë e kisha vendosur gjatë që shumë vite për para. Mirë, ne po prekim pjesën kryesore të jetës profesionale që duket se është mjaft e arritur, Klodian, po besoj që shumë prej shikuesve duan të dinë nëse një djalë simpatik, një djalë i arritur është edhe sentimentalisht i arritur. Si është jeta jote emocionale? Po mendoj që është e qetë, është e lumtur me profesionin dhe mendoj që ka. Jo, nuk pranoj përgjigje diplomatike. A e ka dikush zemrën e Klodianit në këto momente? Jo. Jo. Mendon që është më mirë të jeni në një profesion? Çfarë kërkon Klodiani në këtë moment të jetës së tij? Jo, nuk mendoj. Varet, mundet të kuptoj dikush qoftë është në profesionin, por që qoftë personi që ke është mjaftueshëm i informuar çfarë profesioni bëj, është okay. Nuk mendoj se ka një zgjedhje. Mendoj se më rëndësishme është njeriu. Kam një kuriozitet, si e shohin vajzat që nuk janë pjesë e kësaj bote një tenor? Si e ke ti raportin me vajzat në përgjithësi, është më lehtë apo më e vështirë qasja që ato kanë ndaj një tenori, duke qenë se është artist nga ana tjetër? Si di, varet. Ta lehtëson punën apo ta vështirëson? Varet, gjithmonë varet. Varet se kë ke përballë, varet se sa informuar është personi përballë, varet se sa e njeh çfarë bëj unë dhe ndonjëherë stepe nuk di se çfarë të thon, sepse nuk din çfarë të pyesin, sepse nuk kanë shkuar ndonjëherë ndoshta në opera. Edhe gjithmonë është... Ashtu. Besoj që duhet edhe një bot kuptim nga ana tjetër, sepse duke qenë se ti udhëton shpesh apo jo, sa të lehtë e bën kjo bashkëjetesën me një tenor? Jo, aq të lehtë, por që mendoj që kur ka një pëlqim për dy persona, mendoj që është do gjithë zgjidhet. Sepse nuk është se është përjetësisht jashtë. Pa tjetër. Ke patur një problematika të tilla pra me persona, vajzat, cilat nuk kanë qenë pjesë e fushës tënde dhe nuk ta kanë kuptuar këtë dhe ka qenë e pamundur të vazhdoje një marrëdhënie? Jo, kam ca kohë që jo, jam, nuk kam pasur probleme të tilla. Mirë, çdo gjë do kohën e vet, mua vjen mirë nga ana tjetër që ke një jetë të suksesshme, të paktën për pjesën artistike që sikurse e tham është mjaft e zhvilluar. Nëse do ndaleshim në këtë moment për të folur pak për të ardhmen, duke qenë se ti edhe e parashikon, por ndonjëherë i kalon pritshmëritë e tua, cili është synimi i radhës që ke në fushën tënde? Synimi është
gjithmonë të kem atë që ta bëj ta bëj mirë punën time, të kem teatro të rëndësishëm, të vazhdoj bashkëpunimi me personalitete vërtet të rëndësishme të botës operistike, impenjimi radhës që mendoj që është mirë rëndësishmi, është përsëri në nëntor, përsëri bashkëpunimi me dirigjentin Ricardo Muti, ku vjen një rol kësaj radhe në opera Norma, një rol vërtet impenjativ, shumë vështirë dhe ku mendoj se do të shkoj shumë mirë. Kur flitet për rol të vështirë, çfarë nuk kuptohet? Çfarë duhet të arrijë një tenor në role të tilla që shihen edhe si sfidë për ty? Roli i vështirë është e para punës të vështirë mund ta bëj dhe personin kush po e dirigjon, sepse varet se sa kërkues mund të jetë ndaj personazhit, ndaj interpretimit tënd. Dhe kjo është diçka e vështirë, sepse kur ke përballë një personalitet botëror, ti duhet ta kënaqësh atë, nuk mendon më për veten. Kjo është ideja e pak a shumë e vështirësisë, por edhe e vetë rolit që ka role të thjeshtë, ka role mesatar, ka dhe role të vështira, dhe kjo hynë role të ka një ëndër ende të paralizuar në sirtar? Ëndër të paralizuar, jo. Jam shumë okej me çfarë bëj. Thjesht ti japësh më të mirën tënde në çfarë të jetë. Çfarë vjen ekstra. Ishte shumë kënaqësi të kisha në vizionin e pasdites. Faleminderit për ftesën. Ne do të shkojmë këtë moment në një hapësirë publicitare, rikthehemi vetëm pas pak. Thank you.